Gjezut Rama ka bërë të ditur se i ka dorëzuar një draft statut për asociacion në komunave me shumit serbe, kancelarit Scholz, presidentit Emmanuel Macron, si e shikon televizijet të zotit Rama. Në parim, unë nuk shof as një problem, sepse nëse lejohet cili do shtet tjetër, apo institucion, qoftai Friedrich Stiftung, apo OSBE-a, që të bëj një propozim, për çështjen e statutit, apo për një problem konkret që kërkohet zgjidhje, nuk shoh asnjë problem në parim. Mandej në detaje, nëse hyem, problemi është që nëse kryeministri Rama dhe kryeministri Kurti mbajnë takime ndërqeveritare të përbashkëta për diskutuar e nënshkruar marrëveshje, shtrohet pyetja pse nuk ka ekzistuar hapësira dhe mundësia që ky propozim, ky draft propozim të shtrohet drejt institucioneve të Kosovës në një moment të duhur për ta dërguar tutje si platformë diskutimi, mandej edhe ndoshta edhe si burim për zgjidhjet që mund të jenë aty të ofruara për çështjet e caktuara përmbrenda funksionimit të një asociacioni të pranuar nga vetë Zoti Kurti, se tani më kjo botërisht është e ditur. Dhe kjo mandej shtron shumë çështje hipoteka, hipoteza, më falni, për atë se cili është motivi i kryeministrit Rama që në këtë moment të dalë në një konferencë për shtyp dhe jo qartazi me terminologjinë që përdorë, sepse shifët se materia nuk është krejtë njohur për kryeministrin Rama, për anën komplekse të asaj që quhet asociacion i komunave me shumicë serbe, sepse natyrisht në këto komuna ka edhe qytetarë të tjerë. Dhe e sjell në dritën e një përplasje të vazhdueshme që duket se ka ekzistuar ndërmjet Zotit Rama dhe Zotit Kurti. Unë mendoj që këtu ka një tendencë për bajraktarizëm për brenda të së majtës shqiptare. Dhe këtu është konflikti që ekziston se a do jetë Rama ai që do artikuloj të majtën shqiptare apo eventualisht Kurti kërkon teren për brenda luftës ideologjike. Pra ju, përjashtoni mundësinë që të ketë një farë dakordësie të heshtur mes Zotit Rama dhe Zotit Kurti, që Zoti Rama ta hedh këtë hap për zhbllokuar situatën, ndërkohë që Zoti Kurti e ka përjashtuar gjithmonë që do të krijonte, domethënë do të krijonte. Ai ka pranuar asociacionin, por duke e zvarritur këtë gjë, një mekanizëm që mund ta zhbllokonte situatën. Ardh kjo nga Shqipëria, sepse Zoti Rama tha që është hartuar nga ekspertë më të mirë ndërkombëtar, që janë angazhuar në këtë gjë, dhe të angazhosh ekspertë më të mirë ndërkombëtar për të hartuar një asociacion, mendoj se duhen më shumë se 24 orë. Tani të themi, them të drejtën, unë do të kisha dashur që faktori politik në trojet shqiptare të jetë kaq i mençur që të bëjë një dakordancë të heshtur edhe të shtojë. Po janë dy elemente që më bëjnë të jem mosbesues në këtë formë, këtë skenare. E para është që në vazhdimësi kemi parë që nuk ka qoftë edhe vullnet politik për të ulur në tavolinë për diskutuar e për të avancuar çështjet të cilat bëjnë faktorin shqiptar dominant në të drejtën e tyre ekonomik, politik e kulturor në Ballkan. Kemi një fragmentim të tmerrshëm që nuk është parë në këto 3-4 dekadat e fundit. Dhe e dyta është pozicionimi i Zotit Rama, nëse kritika e ti shkatruese në konferencën për shtyp që mbajti ndaj figurës të Zotit Kurti është për të mshehur dakordancën e mshehur, atëherë mendoj që kostoja është shumë e lartë. Në fakt, mendoj që ishte një betejë në anën e Zotit Rama e motivuar nga formuluesit e kosovarë që i kanë qëndruar afër për një kohë gjatë, si që është Baton Nagjiu e Shkelzen Maliqi. Realisht, unë shihja në fjalimet e ti, fjalimet artikuluar atë Shkelzen Maliqit në kaluarën apo Baton Nagjiu në vazhdimësi. Dhe kjo e bën një fatkeci të radhës edhe si kur të jetë qëllimi vërtet për të deblokuar situatën e cila kërkon zgjidhje, por jo në formën e fragmentimit të mëtutjeshëm politik në spektrin politik shqiptar.